kur dul me print mi, aje ka dit që un kam pas kalume edhe si ka pengu që sa ko. E tash masi u ba puna serioze tha, du mi kaltu shpis tande që ki pas mardhanje me tjere e ki pas frajera tjere, që ste kam prek un i pari. Për shëndetje, po shkruj qit histori tem amo ishala se merni për hajgare. Jom lidhje me një djal një vjetë si qdo qift tu perla tu pajtu apet, edhe na e qum një far lidhje qishtu. Ketë shpis e moren vesh edhe të un edhe të aj. Shkum deti, erdh mas deti me fol me prind e mi, por me familjet vet endes me takoj se tha, me u taku un me shpis, atëherë mështin fill me u feju. Un thoj ke si jam i gatshem me u feju. Edhe un i thash ban qka dush, un kam ba qdo send për ty, ti si e gjendje me taku me familje. Po e kisha një hal me te. Kur dul me print mi, aje ka dit që un kam pas kalume edhe si ka pengu që sa ko. E tash masi u ba puna serioze tha, du mi kaltu shpis tande që ki pas mardhanje me tjere e ki pas frajera tjere, që ste kam prek un i pari. Une e kisha një unaz prej ti me guri si dhura. Pi nervozes ja lash ndor unazen. I thash maje unazen, thash me ty stu me pas pun, s'ka lidhje që jena kan deti e qka kem ba. I thash beq lem rahat se moment që e din familja jem që kam pas qasit të kalume, mum qesin pi shpis. E di që kam gabu edhe ket kan kësi gabime dit sotit, amo shqyqyr pi zoti dul me prind e si u kalzoj kur gjo. Folen si qysh o për me fol, e u këthym shpi. Tani veq tu mbertit, un mas dal me shpis tu, tim kështi me zor me utaku. Une sta bi familjen tem nashta edhe një vjet pa u siguru se qfar qike po marrë shpis tu me hup jetën tem. Thojke në atë moment që më qon naj djal ose naj frajeri joti foto tua, une duhet me të lan. I thash ban qka dush, se ti prej dites par e ke dit që kam pas di kam parateje, edhe thash s'ki qka meresh me kalumen. Un moti isha nda me këtë djal, po veç stu mu kan keq me familje tem se ket e din mo, e tani me më than që veç pindron frajerat, kur su barahat. Faleminderit.